Do të flasim për reformën e arsimit sot në hapësirën e intervistës. Dua t'ju uroj mirëseardhjen zonjës Besa Shahini, është zëvendës ministre e arsimit. Mirëseardhje, mirëmbrëma. Faleminderit për ftesën. Sigurisht që këto ditë kanë qenë intensive për Ministrinë e Arsimit, ka vetëm 2 ditë që ka nisur viti i ri shkollor dhe janë zhvilluar inspektime pothuajse në gjithë territorin. Ju së fundmi keni qenë edhe në Kukës edhe në Has, keni parë problematikat sigurisht sepse aty është fokusuar tashmë vëmendja. Për ta nisur, si ka funksionuar në tërësi reforma në këtë zonë dhe mbyllja e shkollave aty? Tani, ndoshta për një sqarim, nuk po mbyllim shkolla, por përqendrojmë klasat kolektive aty ku është e mundun. Klasa kolektive është një klasë ku fëmijët e moshave të ndryshme mësojnë bashkë. Për shembull, janë 2 fëmijë të klasës parë, 1 klasës 2, 1 tretës, 1 katërës, 1 pesës, bëhen 6 fëmijë, nga që nuk mund të krijohet klasë me 1 apo me 2 nxënës, ata grupohen bashkë dhe marrin mësim bashkërisht. Mundeni me paramendu që nuk bëhet mësim shumë cilësor aty, nga që nxënësi i klasës parë ka nevojë tjetër për vëmendje nga mësuesi sa nxënësi i klasës 5. Ai klasës parë bën shkrim lexim, ky i klasës 4 mëson për fushat magnetike në diturinë atyre, ky i klasës 3 fillon gjuhën e dytë të huaj ose gjuhën e parë të huaj, më fal, gjuhën angleze. Tani në mënyrë që këta nxënës të mund të marrin cilësinë sa më të mirë të arsimit, edhe në mënyrë që të mund të socializohen me bashkëmoshatarët e tyre, aty ku është e mundun, aty ku na mundson infrastruktura, po mundohemi të transferojmë të shkollat më të afërta. Po. Kjo është një nga elementet e politikës, sepse adresimi i klasave kolektive po bëhet me një politikë të tonë. Një është përqendrimi, aty ku është e mundun. Tjetra është ne kemi bërë vjet një test, për herë të parë pra po adresohet klasa kolektive si fenomen. Kemi bërë një test ku një numër i nxënësve nuk ka ndalë shumë mirë në shkrim lexim, kështu që kemi pas si hap i parë një intervenim me kurse të shkrim leximit të intensifikuara për mësuesit që pastaj ata t'i japin nxënësve. Kemi marrë një mas ku me udhëzimi 30 që ndoshta keni pa dhe keni raportu, lejojmë krijimin e klasave më pak nxënës, kështu që shkarkojmë disa nga klasat ku për shembull kanë pas 20 nxënës të moshave të ndryshme, nëse është arrit grupi prej 11-12 nxënësish apo edhe më shumë, mundsojmë krijimin e klasës së veçantë aty, dhe fundi që është shumë e rëndësishme, po krijojmë rrjetin profesional të mësuesve që punojnë me klasa kolektive, se ato do të mbesin, një numër i vogël përqendrohen, por një pjesë e madhe edhe mbesin ende. Këta mësues do ta krijojnë një rrjet profesional që t'i ndajnë eksperiencat me njëri tjetrin dhe të mund të marrin më të mirën nga eksperiencat e tyre dhe të aplikojnë në klasë. Ata kanë edhe udhëzues, klasat kolektive ekzistojnë gjithë botën, e gjithë bota shkon drejt përqendrimit, mirë po ato ku mbesin marrin përkrahjen nga, domethënë, institucione të ndryshme që krijojnë udhëzime për mësuesit se si të zhvillojnë njësinë mësimore në klasë. Kemi marrë udhëzues nga UNICEF-i dhe UNESCO. Kemi përkthy dhe jemi të ndërtuar një udhëzues që është specifik për Shqipërinë, që t'u japim gjithë mësuesve që punojnë me klasa kolektive që ta përmirësojnë mënyrën se si punojnë në këto kushte të vështirësuara. Kanë mbetur në numër, i keni të përcaktuara sa janë klasat kolektive të mbetura? I kemi, nuk do doja të thoja asgjë sot, nga që është java e parë e shkollës ku ka shumë lëvizje të nxënësve, jo vetëm te shkollat me klasa kolektive, por edhe te shkollat zakonshme. Prindë vendosin të çojnë nga një klasë në tjetrën, apo vendosin të zhvendosin fare, kështu që nuk do të themi asgjë deri ka fundi javës kur ti kemi numrat final dhe do të dalim. Ju thatë që është praktikë e njohur, po e keni konsultuar ndoshta me komunitetin sepse ka pasur disa shqetësime të ngritura nga prindrit, të cilët nuk duan që fëmijët e tyre të mësojnë në shkolla të tjera. I keni konsultuar më herët? Ky është ky është një fundi i një procesi 8 muajor të një studimi të thelluar të gjitha shkollave me klasa kolektive. I kemi pa distancat nga shkollat më afërta. Kemi shku në terren, i kemi vizitu vetë, edhe ka pas gjithmonë diskutime me bashkitë edhe me komunitetin. Janë shprehur ata të gatshëm që të ndodhi ky transformim? Do të thotë kanë mirëpritur, e kanë përshtapuar? Një pjesë kanë disa dilema. Për shembull, prindë kanë dilema transportin, disa mësues kanë dilemë se mos po largohen nga vendi i punës, nga që mbyllet një klasë në fshatin e tyre. Asnjëra nga këto nuk do ndodh. Pra, transporti definitivisht do të bëhet në mënyrën më të mirë të mundshme, sipas kushteve që ofron terreni në Shqipëri, dhe mësues asnjë nuk do del nga puna. Kemi nismën, bëjmë detyrat e shtëpisë, ku i mbajmë nxënësit pasdite në shkolla që punojnë me një turn, që të bëjnë detyrat e shtëpisë dhe të kenë përforcim në matematikë, shkenca, gjuhë, dhe mësues në disa raste do t'i përcjellin nxënësit e tyre tek shkollat ku shkojnë nxënësit, në disa raste do të integrohen që ta ndihmojnë me programin bëjmë detyrat e shtëpisë. Kështu që
i kemi mbyll të dy këto dilema, por për fat të keq, e pash edhe dje disa deputet nga opozita që kishin dalë dhe kishin folë, po keq përdoren, disa pasiguri që i kanë komunitetin në disa raste, po manipulon politikisht që nuk është e drejtë. Shkollat me klasa kolektive kanë ekzistuar gjithmonë. Edhe në kohën kur Ministria e Arsimit është udhëheq nga Partia Demokratike, në fakt ka pasur më shumë nxënës për klasa kolektive sa që ka sot. Nuk ka pas askush, as kurajon, as vëmendjen e duhur të merret me këtë temë siç duhet. Po e bëjmë tani, do ta bëjmë në mënyrë më të mirë të mundshme. Dhe do ta bëjmë gradualisht. Do ta bëjmë suksesshëm këto rastet që kemi filluar tani dhe kur të shohin prind që është më mirë të shkohet te shkolla që ofron kushte më të mira, është më mirë të udhëtohet në 70 minuta, 20 minuta dhe të shkohet në një shkollë ku mësohet në klasë të veçanta me bashkëpunëtor. Tek siguria e transportit. Dhe pikërisht pak më herët kemi ndjekur dhe një kronik gjatë këtij edicioni dhe ka pasur probleme në Blinisht dhe në Fish të Lezhës me transporti. Konkretisht në këto raste kur do të ketë problematika, si do të veprohet? Transporti sigurohet në kushtet më të mira të mundshme që i ofron ajo zonë dhe në kushtet më të mira të mundshme për terrenin që ekziston. Ka terrene të thella malore që ka makina që mund të kalojnë dhe ka makina që nuk mund të kalojnë. Kështu që po punohet maksimalisht të ofrohet transporti më i mirë i mundshëm për terrenin që ekziston. Kemi pas rastin në ditën e parë të shkollës që ka pas disa komunitete që kanë qenë jo shumë të entuziazmuara për këtë proces. Ditën e dytë janë pajtu. Unë ma merr mendje që deri në fund të javës do të kemi edhe të tjera grupe që do të na bashkangjiten në këtë nismë dhe do të mund të mësojnë fëmijët me bashkëpunëtorët e tyre me vëmendjen maksimale të mësuesve në shkollat e tyre të reja që ofrojnë edhe kushte shumë të mira të mësimit. Ju folët për këto shkolla që ofrojnë kushte më të mira, po shkollat që nuk i ofronin këto kushte, sa ka arritur numri i tyre? Opozita flet për një numër rreth 130 deri në 150 shkolla që janë mbyllur. Jo vetëm për shkak të kushteve, por edhe për shkak të klasave kolektive, numrit më të ulët të nxënësve e të tjerë. E ka ministria një numër? E ka, unë prap nuk do thoja asgjë sot, nga që deri në fund të javës, siç është zakon në Shqipëri, java e parë ka lëvizje të shumta të nxënësve. Jo vetëm në klaset kolektive, por edhe në klaset zakonshme. Kështu që mos dalim me numra sot, që pastaj dalim me të tjerë numra nesër, të presim të mbyllet procesi në javën e parë të shkollës dhe numrat do t'i nxjerrim sa më shpejt që është e mundur deri në fund të javës. Për sa ju përket mësuesve, ju e theksuat edhe më herët që nuk duhet të kenë frikë sepse nuk do të mbeten pa punë. Dhe kjo është frika e tyre më e madhe, prandaj ndodhi edhe ajo që ndodhi me pezullimin e mësuesve për shkak se kishin vendosur emra nxënësish fiktive apo jo. Nuk do të kemi të tilla problematika në vijim, këta mësues do të mund të punësohen në të tjera shkolla? Apo kontratat e tyre janë tashmë janë në punë, do të thotë, nuk janë pezulluar në shkollat që janë mbyllur? Ne kemi nevojë për mësues për projektin Bëjmë detyrat, kemi nevojë për mësues ndihmës gjithmonë, mësuesi ndihmës pra i ndihmon nxënësve me nevoja të veçanta që integrohet në shkollat e zakonshme, që të ndihmojë me mësime në mënyrë që të arrijnë potencialin e vet maksimal brenda sistemit të arsimit. Kështu që të gjithë mësuesit do të kenë mundësinë që të mbesin brenda sistemit arsimor. Pra nuk ka nevojë për tu shqetësuar në këtë pikë, sepse kemi gjithmonë nevojë për mësues që na ndihmojnë me këto nismat e reja. Bëjmë detyra, ndoshta ja vlen të theksohet. Vjet e kemi pilotuar në 20 shkolla, do ta zgjerojmë si vjet. Në sa shkolla të tjera? Në 20 shkolla në gjithë vendin? Në 20 shkolla në gjithë vendin, sepse kemi pas vetëm pilot. Do ta zgjerojmë tutje, të shohim tash sa të lëvizin edhe këto nxënësit të bëjnë këto lëvizjet e fundit dhe të shohim edhe interesimin e prindërve. Kemi shumë aplikime nga drejtoritë tona arsimore, që kanë ardhur shkollat, kanë ardhur mësues të prind drejtorë të shkollave dhe kanë kërkuar që të bëhet nisma edhe te shkollat e tyre. Se kjo çka bën është i marr nxënësit në shkollë dhe për 3 orë shtesë, ju ndihmon me detyrat e shtëpisë për nesër dhe bën gjitha aktivitetet e tjera jashtë kurrikulare në brenda kësaj kohe. Kjo do të thotë se ka funksionuar nisma e pilotuar? Kjo ka funksionuar dhe ka dhënë rezultate sidomos të mira, do të thonë ka dhënë rezultate sidomos për klasën e 1-5 në matematikë dhe në shkenca. Pra nxënësit që janë në mosha më të vogla kanë përfituar jashtëzakonisht më shumë nga kjo nismë gjatë pjesëmarrjes së tyre ku i kanë përforcuar aftësitë dhe shkatësitë e tyre në matematikë dhe në shkenca. Pra kanë dalë më mirë në fund të vitit se sa nxënësit që nuk kanë marrë pjesë në këtë nismë. Do të ketë në nismë të detyrueshme apo
Nuk e besoj që jemi në këtë fazë ku mund ta kthejmë në nismë të detyrueshme, se varet nga mënyra se si prind mund ta organizojnë kohën e tyre pasdite, mund ta organizojnë kohën e fëmijëve të tyre pasdite, kështu që po e lëm ende me mundësi të zgjedhjes prindërve nëse do t'i sjellin apo jo fëmijët. Do të shohim interesimin si vjet, deri tani kemi marrë aplikime më shumë se sa që kemi prit për të mundësuar nismën. Pra, puna jonë është tani që në bazë të interesimit të prindërve t'i rakordojmë edhe punët me mësuesit, që t'i çojmë aty ku ka më së shumti nevojë që ta bëjmë nismën pasditeve në këto shkolla. Ka pasur shkolla private që e kanë përqafuar si nismë, e kanë pëlqyer? Shkollat private në disa raste edhe punojnë gjatë gjithë ditës, pra e bojnë pjesën e kurikulës para dite dhe pjesën e aktivitetet tjera pas dite. Por shkollat private punojnë, janë shumë të pavarura dhe punojnë, e organizojnë vetë mënyrën se si organizojnë pjesën kurikulare dhe pjesën e aktivitetet pas dite. Sot, gjatë një aktiviteti, shoqëria civile, përfaqësues së saj më saktë, kanë shprehur disa shqetësime lidhur me fëmijët me aftësi të veçanta. Ata thonë se janë rreth 1250 fëmijë me aftësi të veçanta që nuk mund të marrin mësim. Është ministria në dieni të këtij fakti dhe çfarë po bëhet? Tani, ka në shkollat e zakonshme, ka rreth 4000 fëmijë që janë të diagnozuar me ndonjë nevojë të veçantë, të cilët kanë nevojë për një mësues ndihmës që t'ju ndihmojë me mësimet gjatë orarit të mësimit. Ne kemi në sistem tani 700 mësues ndihmës, kanë nevojë për trajnim. Ajo që u diskutu sot është që edhe mësuesit e tjerë që nuk janë mësues ndihmës, të marrin trajnimin e duhur që të kenë edhe ata aftësit bazë për t'u marrë me fëmijë që kanë nevoja të ndryshme, arsimore, edukative, në mënyrë që ata të kenë mundësinë të arrijnë potencialin e tyre maksimal brenda sistemit arsimor. Kanë të drejtë këtë kërkesë, është diçka që ne jemi duke punuar qysh nga pranvera, ku mundohemi të ndërtojmë 2 programe, 2 module të ndara. Një që është shumë intensiv për mësuesit ndihmës që tani veç janë në sistem, që do të punojnë në vazhdimsi si mësues ekstra në klasë, dhe modul tjetër për mësuesit e tjerë që kanë nxënës me nevoja të veçanta në klaset e tyre, po që të arrijnë edhe ata të kuptojnë nevojat e ndryshme që ekzistojnë brenda klasës së tyre që t'i përfshinë të gjithë në mësimdhënie. Po si do të trajnohen këta mësues? Si trajnohen zakonisht? Pra, Instituti për Zhvillimin Arsimor bën çdo vit hapjen e thirrjes për akreditimin e trajnimeve të ndryshme që ofrohen nga universitetet apo nga partnerët tanë zhvillimor si Save the Children, UNICEF e tjerë që kanë shumë eksperiencë me trajnimet që duhet të zhvillohen për mësuesit që punojnë me nxënës me aftësi të kufizuara si quhen në Shqipëri apo me nevoja të veçanta. Ka një numër modulesh që vetëm janë akredituar tani, do të hapet prapë thirrja, do të ketë edhe të reja, pra edhe universitetet edhe partnerët zhvillimor kanë programe që i mbajnë edhe mësuesit pastaj aplikojnë. E mira si vjet është që të gjitha trajnimet e mësuesve janë duke u monitoru edhe nga niveli qendror në mënyrë shumë rigoroze, kështu që ne po sigurohemi që mësuesit marrin pjesë në trajnime, pra nuk janë trajnime siç kanë qenë të kaluarën ku ndoshta thjesht kanë marrë pjesë një ditë dhe kanë marrë me lek pjesën tjetër për të marrë diplomën, nuk do të ketë më diçka të tillë, thjesht mësuesit do të vijojnë trajnimet, ato që janë në dispozicion do të hapen thirrje të reja për trajnime të reja dhe në këtë formë të gjithë mësuesit duhet të kalojnë gjatë viteve në vijim në për trajnimet e domosdoshme. Mësuesit ashtu se ashtu trajnohen. Çdo vit një mësues i merr disa trajnime për zhvillimin e tyre që bëhet, zhvillimin e tyre profesional për të kualifikuar në një nivel më lartë, që pastaj shpërblehet me pagë më të rritur. Kështu që është lehtë të organizohet kjo. Thjesht futen edhe trajnime tjera që kanë të bëjnë specifikisht me modulet që adresojnë nevojën e veçantë. Një tjetër nismë e reformës në arsim, përveç librave falas, do të jetë edhe ndalimi i celularëve në orën e mësimit për nxënësit dhe mësuesit. Ka pasur debate pro kundër nismës. Si do të hiqen celularët? Dhe në rastet kur do të jetë vërtet e nevojshme për të lajmëruar prindin, si do të veprohet? Në secilin shkollë do të ketë një grup numrash që do të përdoren, do të ketë secili prind, numri i drejtorit, drejtorës, numri i zëvendës drejtorit, numri ndonjë mësuesi, dhe ata do të jenë celular që janë në dispozicion në shkollë, që nëse prindi ka nevojë të ketë kontakt me fëmijën apo fëmiu ka nevojë të ketë kontakt me prindin, të përdorin ata celular. Në pjesën tjetër, ideja është që t'i mbajnë celularët në shtëpi, pra mos i sjellin fare në shkollë. Por e kemi lënë që shkollat ta organizojnë ashtu siç munden më së miri, po kjo ka rezultuar deri tani, se nuk është nismë plotësisht e re, është provuar në disa vende.
Dhe deri tani ka rezultuar me suksesshme kjo që thjesht mos i marrim fare celularët me vete. Arsyeja pse kemi vendosur ta fusim si vjet me kaq ngulm dhe do ta monitorojmë me rigorozitet, se kemi shumë seriozisht këtë pjesë, është se është vërtetu tani me studime të shumta që përqendrimi nuk mund të jetë i fort nëse bëhen disa gjëra në njëjtën kohë. Pra nuk mund të mësohet as matematika, as fizika, as të bëhet një lexim i thelluar në gjuhë shqipe, nëse ekziston vazhdimisht celulari që bën zile, dikush të shkruan dikush, edhe ka vazhdimisht, domethënë, një përqendrim të vëmendjes të nxënësve. Është gjithashtu e mirë për disiplinën në klasë, që të gjithë mund të përqendrohen sa më mirë në mësime. Kanë bërë edhe shtetet e tjera, Franca e ka sjellë si vendim më herët në pranverë, ne do ta zbatojmë prej si vjet. Do të jenë masat pra për nëse sjell dikush telefon në shkollë, do të jenë ndëshkime të qarta që secila shkollë do t'i diskutojë edhe me prind, jo vetëm me nxënësit, që ta dinë të gjithë cilat janë rregullat e reja. Dhe ka disa javë tani që po lejojmë, si themi, një periudhë provuese, por nga java fundit të shtatorit, nga java tjetër apo nga fillimi tetorit, do të jemi shumë rigoroz në zbatimin e kësaj. Kategorikisht do të ndalohet. Zonja Shahini, faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit për ftesën.